Të ecësh në gjurmët e prindërve është ideja më e mirë për dikë që ndan të njëjtin pasion me familjarët e tij. Flasin sot për ne dy personazhe, të cilët vijojnë dhe ushqejnë suksesin gjenetik në fushat përkatëse. Një aktor i ri shumë i talentuar synon të arrijë famën e nënës së tij, ndërsa një businesswoman e re synon të arrijë suksesin e teatrit. Nëse më parë ata njiheshin si fëmijët e prindërve të suksesshëm, tashmë janë ata që duan të bëjnë emrin e tyre. Ndajnë të njëjtin pasion, kanë të njëjtën ambicie, janë të talentuar në punën që bëjnë, por në karrierën që ata zhvillojnë, përndiqen nga një hije që u qëndron gjithmonë nga pas. Disa kanë mundur t'i dalin në ban, disa të tjerë kanë mbetur si djali apo vajza e babait apo mamas së famshme, pa mundur të ngrihen mbi piedestalin e prindërve. Një mantel i cili shumë prej tyre ka rezultuar i rënd, por ku ka dhe nga ata që e kanë superuar me sukses. Shëmbulli më aktual është ai i Dakota Johnson, aktoria që luan personazhin Anastasia Steele në ekranizimin fenomenal 50 jetë grejt. Dakota është e bija e aktorit Don Johnson dhe aktores Melanie Griffith, dy aktorë që kanë lënë gjurmë në kineman amerikane, por që Dakota ka treguar me talentin e saj, se nuk është e thënë të jesh vajza e prindërve të famshëm, për të pasur një karrierë brillante, si që ajo po e gëzon në këto moment. Ose në rastin e Angelina Jolie, e cila është po aq brillante si aktore, sa baba i saj famshëm, John Voight. He's one of my best friends in the world, and oh god! Hey, Dad. Hey, sweetie. You know, surprise. It's a terrible thing. It's a good thing I said something nice. I love you. Ndërkohë që ndryshe ka ndodhur me të tjerë që kanë tentuar të ndjekin gjurmët e prindërve, vëllezërve apo motrave të famshëm. Si në rastin e Eric Roberts, vëllai i aktorit të Julia Roberts, që nuk mundi kurrë të arrijë lartësinë së motrës. Ka raste edhe në Shqipëri të fëmijëve që ndjekin hapat e prindërve në aktrim. Ndërta, është edhe Amos Zaharia, djali i aktores së madhe të teatrit dhe kinemas shqiptare, Ylka Mujo. Në moshën 27 vjeçare, Amos numëron disa role në kinema, ku i fundit është ai i Martinit në filmin Amaneti, me regjitë Namika Jazi. Një rol ku Amos interpreton në lëkurën e një personazhi rjosh, djalosh e një funksionari të lartë të regjimit komunist. Me prone, po nuk kam kontë për titull. Si ishin xhirimet e filmit? Edhe çfarë ishte ndryshe në këtë film nga filmat e tjerë që ti ke bërë? Ndryshe për mua ka qenë vështirësia e të krijuarit rolin e Martinit. Sepse sido që të jetë, ky është një film që flet për kohën e diktaturës. Normalisht që ka sfida dhe vështirësitë veta sepse është një mentalitet krejtësisht ndryshe nga ai që ne jemi mësuar të jetojmë sot, qoftë edhe nga veshjet, nga mënyra se si sillesh me individët e tjerë, nga mentaliteti, gjithë këto gjëra ma kanë bërë mua pak të vështirë, por nga ana tjetër mua pëlqejn sfidat tek rolet. Kjo është ajo që ma bën mua profesionin e bukur sepse nëse gjërat do ishin shumë thjeshta, atëherë nuk do ndjeja asnjë lloj kënaqësie, asnjë lloj. Po un kam ardhur i fundit në audicion. Edhe Namika Jazi që ishte regjizori, po gjen të hasë shumë vështirësi me gjetjen e Marinit, sepse më sa sipas vizionit aty akoma nuk ishte ardhur një aktor që praktikisht të bënte Martinin. Fatmirësia për mua ka qenë që në vitin 2009 kam zhuar filmin Shintorja, që ka qenë filmi Eno Milkanit, dhe ngjarjet zhvilloheshin po në kohën e diktaturës. Kështu që ai research që kam bërë vite përpara më shërbeu edhe për rolin e Martinit. Nga ana tjetër, fatmirësisht, brezi baballarëve tanë janë brezi që e kanë jetuar atë kohë. Kështu që mjafton ti pyesësh dhe ato do fillojnë të tregojnë me detaje të vogla. Se si merreshin vesh me njëri tjetrin, se si ka qenë kora, të rrezikshmërirat, pesë lekshat, gjithë gjërat e sistemit të atërshëm. Unë jam përmirësuar avash avash nga një rol në tjetrin duke u hasur me problemet e mia në sheshe xhirime, ose kur ti shikon një film të hershëm, po themi tëndin, e vëre që këtë e ke mirë, këtë nuk e ke mirë, do me thënë përmirësohesh vetë, do me thënë sa më shumë gabimet bësh, aq më shumë ke predispozitën për të përmirësuar i farë mënyrë. Për një fëmijë artisti si kundër është Amosi, apo edhe të tjerë që veshin petkun e aktorit, paragjykimi ndodhë rëndom, ajsa do të mjafton të një rol jo i luetur mirë për t'i vendosur etiketën e një biri arti të dështuar. E vërteta është që
kur un fillova të interpretoja nëpër filma, sepse filmi në fakt është fusha ime reale. Njerëzit kanë qenë pak skeptik, se sido që të jetë isha figura që fshihesha si thua mbas figurës madhe që është Luka Muaj dhe gjithë njerëzit mendonin që mos e çuni Lukës. Po kur kanë ardhur gradualisht kanë filluar të shohin që në fakt Amosi me vërtet mund të jetë djali i aktorit Luka Muaj, po nga ana tjetër është aktor edhe vetë. Dhe për mua është dyfish më e vështirë të ndërtoj emrin tim, edhe të ndërtoj personalitetin tim, figurën time, se sa një njerëz që do vinte nga një familje, do të themi, e zakonshme. Fjalë të sajuara tash. Elektra! Edhe pse në prezantimet e tij skenike mban dy mbiemrat, Muaji nga Mamaja dhe Zaharia nga Jati, Amosi thot se dëshira e tij për të bërë aktor nuk ka qenë e imponuar. Madje, nëse do të ishte për mamanë e tij, sot mund të ishte një balerin. Ylka është natyrë shumë tolerante, është natyrë që gjithmonë ka dashur që fëmijët e vet të bënin atë që fëmijët do donin të bënin. Nuk kanë qenë imponuese për na thënë si mua si dhe Elis që bëhuni aktor, sepse ky është profesion i bukur e më thehet thash. Po që nga ana tjetër ka pas një lloj ndikimi ndoshta jo të drejtë për drejt, po duke na marrë neve mua dhe Elin për teatro, në një farë mënyrë që të dy kemi rënë dashuri me aktrimin vetvete, me teatrin dhe me filmin. Karriera e tij si aktor tashmë numëron një galeri të mirë rolesh. Karriera ime ka filluar që në moshën 12 vjeçare. Në basë e kjo ka qenë e vetëmja herë ku ju ka mund të këtë pas një loj ndikimi, sepse jeshtë tënë që e njofë fëmijën të ndamosin dhe duat të kemë të filmin, atë ko bëja rolin e këti gjipsit të vogël, edhe luaj me interpretuaj me aktorë shumë dhejnë si Gjim Qiriaqi, Birqa Asko, Bujas Qiriu, Ferdinand Radi. Dhe më pas, në basi studiova dikut e një vit, moshën 19 vjeçare, një vit, në Akademi Tarteve si aktor, vendosa të largohem nga shkolla, sepse nuk mendoj unë që ishte shkolla që më përshtatej. Jo në sensin e aktrimit si profesion, por nuk më pëlqente si shkollë. Kjo është preferenca ime, nuk kam asnjë lloj gjë me Akademinë e Arteve, shkollë që kanë nxjerr aktorë shumë të dhënë, diskutohet. Megjithatë, kur erdha këtu, vazhdova për regjisor filmit të shkolla Marubi. Dhe ndihmoja miqtë e mi me etydet, edhe aty më pa Eno Milkani, djali i Piro Milkani, regjisori, që është regjisor vet. Më pati një nga etydet dhe tha dua të marr tek filmi im Shenjtoria. Edhe aty realisht ka filluar karriera ime. Rrezikshmëria, ajo që mbase njerëzit nuk kuptojnë është që filmi është një industri, edhe aq më tepër kushton jashtëzakonisht shumë. Dhe kur një regjisor të shef ty dhe do të marrë si aktor, nuk është se thot po e marr sepse është djali jukës. Po të merr sepse mendon se ti mund t'i bësh punën, sepse aty vjen janë shumë para që vjen lojë dhe është rrezikshmëri shumë e lartë sepse të dështon filmin. Është përgjegjësi shumë e madhe të dalësh përpara jukës. Është gjithmonë. E konsideron një lloj presioni? Po. Sepse kur vjen aty në sallë kinemas nuk e shoh mos i mami. E shoh si aktore e madhe skenës, si Luka Muaj, dhe është me vërtet përgjegjësi e madhe. Natyra e tij është e hedhur, ashtu si kundër shfaqet edhe në role. Gjë që duket se i vjen për shtat edhe në punën që bën në krijimin e personazhit. Cilin rol ke shijuar më shumë? Të gjithë, në absolut të gjithë, sepse gjithmoni e tjetër kusht. Te filmi Amanet jam djali një funksionari të lartë, i poet. Në filmin po themi shqiptari jam një rëper bjond me flokë të oksigenuar. Në më thënë, të gjithë rolet kanë karakteristikat e veta. Si përgatitesh për të futurën rol? Research, pa tjetër. Përpiqem edhe të frekuentoj njerëzit pastaj që i ngjasojnë pak a shumë personazhit që kam për të interpretuar, për të marrë një farë lloj gestikulacionesh, gestesh, gjithë për të ardhur sa më afër personazhit. Punë kërkimore në internet, Google i bën çuditëra. Ashtu si çdo krijues, edhe ai përpiqet ta shikojë me syrin kritik punën që bën, edhe pse ata që i kanë rrahur shpatullat nuk i kanë munguar. Je kritik ndaj vetes kur e shikon filmin? Gjithmonë. Të përfunduar, thuaj që këtë mund ta kisha bërë më mirë? Gjithmonë, jo, nuk them këtë, them o zot skandal. Ose mbasi është pjekur mirë në kokën time, mbasi mund ta kem parë 3 ose 4 herë, filloj të shoh gjërat pozitive që kam bërë. Sepse gjërat e para që shoh sa herë që shoh një punë time janë gjithmonë gjërat negative. Gjithmonë. Ne nuk shoh
Pastaj është edhe kjo pjesa tjetër, feedback-u I njerëzve që vinë murojnë e themë vetëm mbas, mund të kemi bërë diçka. Raporti me maman është tejet sublim, gjithë të cilën Amosi e ka shprehur pothuaj në të gjithë intervistat që ka dhënë. Edhe pse Yulka Mujo nuk ndërhyn në mënyrën se si Amosi ndërton karakterin e personazhit të tij, ata gjejnë gjithmonë mundësi të ndajnë me njëri tjetrin këshillat e nevojshme. Edhe diçka për marrëdhënien tënde me Yulkën jam më interesuar në fakt. Besoj që të gjithë janë. Për mendimin tim Yulka është njeriu më I butë në botë. Edhe është nëna më e mrekullueshme në botë. Po e thonë të gjithë këtë për nënën. Këtë do thoja, mbasi kjo që po them është klishe, sepse çdo njeri mendon kështu për nënën e vet. Po Yulka mua më ka trajtuar si mik, si shok që kur kam qenë fëmijë, më kërkonte mendime. Dhe më ka bërë mua që jo vetëm mua, por të gjithë marrëdhënien që në një farë mënyrë të zgjerohet, që mos jetë thjesht kjo marrëdhënia fëmijë-nën, por të jem edhe miku I saj. Konsultohet me mua, më pëlqen shumë. Në çfarë aspekt konsultohet me ty? Në të gjitha aspektet, qoftë personale, qoftë edhe në karriera, edhe kur vjen puna te aktrimi, ju kam pyet për çdo gjë, e bëra mirë këtë rolin, a isha mirë këtu, a isha atje, mami, a jeni të rezi? Ndërkohë që ti nuk e pyet. Ndërkohë që as diskutohet, unë e pyes, po më pëlqen ky sinqeriteti I asaj, edhe kjo është pak kështu si foshnjore, Yulka. Në stil si je? Siç më shef, zakonisht unë jam casual, është e vërteta. Më pëlqen, nuk është se kur çohem në mëngjes, hargjoj gjysëm ore përpara dollapit dhe them do vesh këtë, do kombinoj atë. Nuk je. Jo, domethënë marr çat vesh, vishem edhe dal. Tjetër gjë pastaj kur ka event, diskutohet që duhet një lloj seleksionimi, si thua. Mendon që ky profesion do të mbaj ty gjatë gjithë jetës apo mendon që duhet gjesh edhe diçka tjetër për të qenë më I sigurt? Unë jam njëri që jetoj në të tashmen, që është e vërteta. Edhe nuk mendoj shumë për të ardhmen, diskutohet që kam ato ëndrat e mia, duhet të realizoj ato 2-3 gjëra që kam në plan për të bërë. Megjithatë jetoj momentin. Momenti deri tani ka qenë gjithmonë I bukur për mua. Ky është një profesion që gjithmonë ka dhënë një satisfaksion shumë të madh. Nuk dua kurrë ta zëvendësoj me asgjë tjetër në botë. Uroj që të vazhdoj ta ushtroj këtë profesion. Pjesëmarrja në film I ka dhënë mundësi të bëjë edhe një autopromovim të mirë, duke qenë shpesh pjesë e reklamave publicitare, por edhe I show-ve televiziv. Amosi e ka të vështirë të zgjedhë rolin më të mirë të mamas së tij, madje I duhet të gërmojë shumë në kujtesë, ndërkohë që pëlqimin e saj për rolin e tij e ka më të freskët. Cili ka qenë roli I preferuar I mamas tënde? Kam përshtypjen roli I lirit tek filmi shqiptar. U një farë mënyrë u surprizua se nuk priste që të më shifte mua këta Amosin që qëndron këtu, të transformuar në një lirë bjond, reper, që pi marihuana, më dhe di. E është surprizuar shumë. Qa ka nëdhë më limit? Me qa lege është ka hartu? Rire, këta ku e të leven? U bënë të leva ka ikur. E ka neqë nga shpia. Kushe ka ishë nga shpeja mi? Po ka ikme? Fëmija, ba. Qa fëmija mi? Qa për fu? O, lirë. Ata me ndunë që nuk do vije fare. Kush me ndoj që nuk do vinde, ma? O, ba. Që të sot, lukëtëm. Pse se u thërti me që do vinde, ma? O, budal. O, nuk do një që t'linde fëmija, ba. A kuptan? O, pse s'mere telefon me I tjetë? O, benu, po mbret. O, me shë po flajt të telefon. O, benu, në shë, o, ben. Që e të po? O, lirë. O, ben. Në shë, se po vret. O, ta që do vinde. O, ben. Ta si me mua. Roli që më ka pëlqyer më shumë kinema është I Yulkës, është tek filmi Lulet kuqe Lulet zeza. Sepse vetë si rol ka sfida shumë të mëdha interpretative. Dhe kam përshtypjen që Yulka i ka arritur me përsosmëri. Mojana! Ana, moj prit, Mojana! Ta shkatrove mi në morëm qaf! Mojana, Ana, moj! Ti të tas kostime, ti shumë përmën benin! Nuk lej që pa për vetëm qaj kikta! Moj, ti do të ambilë është gëllë, Nuk e pëllë! Nuk duha të ambilë! Moj, shkreta, unë! Që ti nuk lej burë pa futu që të roketë të derë, moj! Moj, duk me nga shtu! Se I kam parë miru dhe nuk është fjalla vetëm për benin, jo! Për gjitha të tjerët! Karriera e ti është ende në fillim. Dëshiron apo jo, mbi emri Mui do të ndjek gjithmonë nga pas,
por tani i takon atij të bëj hapin e duhur për të njohur si Amosi. Sfida ime është supëroj vetveten. Nuk ju ka karrierën e vet në çfarë mënyrë. Un kam timen. Nuk është qëllimi im që të shkoj mbi rrugën. Qëllimi im është të bëj më të mirën time, nuk e di se sa mund të shkoj, se sa larg mund të qelloj. Po për mendimin tim nuk ka profesion më të bukur se ai që të lejon të jesh krijues. Mua më pëlqen shumë që gjërat që bëj të sjell diçka nga vetja ime. Aktrimi është ky lloj dimensioni që ta lejon këtë gjë. Një ditë je një rrugaç, një ditë je një hipopist, një ditë je president. Domethënë është ti me anë të këtij profesioni mund të jesh çdo kush në të gjitha ditët e. Sono qua per raccontarvi la storia del mio paese, che è anche la mia storia. Por fëmijët në gjurmët e prindërve nuk i përkasin vetëm fushës së artit. Kristina Neranzi është e bija simpatike një biznesmeni të njohur në fushën e tregtisë së produkteve ushqimore. E kthyer në Shqipëri për afro 2 vitesh, pas përfundimit të studimeve master në ekonomi në Kinë, ajo është angazhuar si drejtore shitjesh në biznesin e prindërve, ku i jep ndihmën e saj të specializuar. Prindët e mi janë nga biznesmenet më të hershëm, le të themi, në Shqipëri, që në vitet 91, ata kanë patur mbasi një vizion pak më të qartë për sa i përket punës private. Ajo dhe motra e saj më e madhe kanë jetuar për shumë vite larg Shqipërisë. Në fillim kanë kryer mësimet e ciklit të ulët në Greqi. Më pas në moshën 12 vjeçare, Kristina është kthyer për të ndjekur studimet në vendlindje, për të larguar më tej në Firenze, ku kreu edhe shkollën e mesme. Por që gjithsesi, kjo lërgësi nuk e pengoj të ishte pranë zhvillimeve të biznesit familjar. Ne kemi qenë gjithmonë prezente në aktivitet, që kur prindë e mi kanë filluar me një nga dyqane që aktualisht e kemi akoma, ne ishim gjithmonë aty prezente, shikonim, digjonim klientët, ose digjonim ata mënyrën se si punonin. Kemi qenë shumë në brëndësi të biznesit, të kompanisë. Pra ka qenë pjesë e jetës tonë, le të themi, nuk ka qenë e shkëputur. Unë, duke qenë se kam qenë në brëndësi të gjithë situatave, ashtu edhe ekonomike dhe politike të Shqipërisë që ka kaluar gjithë këtyre viteve, kam arritur dhe mendoj që di shumë të e për gjërat se sa mbasë një moshatarja ime që nuk ka patur kësë frym biznesi dhe tregtia në familja. Gjithkush mund të mendoj se duke qenë vajza e një biznesmeni ku parat nuk janë munges, por Kristinën ka qenë më e letë. Në fakt të jetuarit dhe të mësuarit lërgë për kujdesjes prindërore, për të ka qenë një provë madhe jete që i vlen shumë edhe sot. Sa ke mësuar ti dhe sa e përkushtuar ke qenë në edukim edhe në të studiuarit gjithë karrierës të akademike? Si vajzë le të themi që nuk është ndjekur nga prindrit gjatë shkollimit, ose nuk kam patur asnjëherë një person që të më thotë bëj detyrat ose ulu mëso. Këte kam patur vetvetiu, të them drejtën, pa gënyer, sepse shumë veta mund të thonë që jo, kemi pëlqyer mësimet ose kështu. Unë kam patur një pëlqim shumë të madh për lëndët shkencore. Më pëlqeni shumë si kimia, biologjia, fizika. Edhe kanë qenë prirje të cilat unë i kisha dhe shumë që e vetë të mësoja dhe të dija, domethënë, rreth tyre. Kështu që kaloja një pjesë shumë të madhe duke mësuar. Gjatkohës së qëndrimit në Firenze, Kristina ka zhvilluar edhe pasionin për artin, duke u formuar edhe në disiplina që nuk kanë lidhje të drejtë për drejtë me biznesin, por që i krijojnë hapësirën e duhur për të relaksuar pas një dite të lodhshme pune. Mua më pëlqen shumë periudha e impresionizmit në pikturë, domethënë viteve 800, 1800. Këto janë disa nga pikturat e Renoirit, cilën mua më pëlqen shumë. Dhe po, është e vërtet që në Firenze kam patur një lidhje shumë të fort me artin. Kam bërë dhe kurse për skulptur, që më pëlqen dhe shumë. Gjithashtu edhe piano. Dhe biznesi me artin s'par arrin shumë bashkë. Jo, fare. Po ti e kishe thjesht si hobi këta? Po, si hobi. Nuk e di, mbase mua më pëlqen edhe horoskopi dhe e ndjek pak. Unë jam shenja binjakve. Dhe binjakët mbajnë për shpirt artista. Dhe mbase kjo është edhe fakti që unë
jam goxha e orientuar edhe ndaj artit. Dhe ndërkohë në këto udhëtimet e tua gjithmonë shkoje në muze, i ndiqe këto ekspozita. Po, i ndiqe ekspozitat. Më pas edhe vendet e bukura për të vizituar, gjithmonë një pjesë unë e frekuentoj kur bëj udhëtime jashtë. Tani që ke kësë shpinë tënde, që është akoma në ndërtime si për. Sa kohë ke që ke hyrë? Dy muaj. Kam dëshirë që shpinë, ta kem edhe një vënd për të mbledhur me mishtë, për një darkë të bukur, për të ndezur o gjakun. Të pëlqen që të rishë në shpi dhe të kalosh kohë vetëm në shpi? Edhe pse nuk kam shumë kohë për të kaluar, sepse gjithkohës të ditës unë jam e angazhuar me punë të ndryshme. Por do më përqente që në një moment të shijoja më tepër, se tani nuk për shijoja akoma. Okej, në basi të arredësht, amon? Po, në basi. Për të mënyra dhe puna se si prindërit e kanë ndërtuar dhe mbajnë ende biznesin e ndërtuar në fillimin e viteve 90, është një shembull që vlen për të ndjekur. Por ata më kanë dhënë dy figurat, të cilët janë ata që unë t'i kisha model në jetë. Unë duke parë prindit e mi me përkushtimin që ata punonin edhe me përkushtimin që ata në gjithë vitet e tranzicionit që Shqipëria ka qënë, do më thënë, ka pas shumë problemet të tjera, ata janë munduar që gjithmonë në adhën japin një edukim edhe të narisin me frymën e dashuruarit të punës. Pra gjithmonë kanë dashur që unë të jem të rritemi sa me më këmë në tokle, të themi dhe të vlerësojmë gjërat që janë për të vlerësuar dhe jo gjërat materiale që mund të kenë. Unë gjitha studimet që kam bërë, kam bërë në varësi të biznesit, po jo sepse kam qenë e detyruar, po më ka pëlqyer ajo punë që ata bëjnë. Edhe më motivonte gjithmonë që unë vija dhe i shikoja. Edhe gjithmonë më pëlqen dhe që e vogël që unë të vazhdoja rrugën e tyre. Ka qenë ky model që e ka bërë ti përkushtohet edhe më shumë studimeve, ku Kina është një nga kujtimet më të bukura. Pekini ishte shumë interesant, një gjë shumë ndryshe nga çfarë jemi mësuar ne nga Europa. Në atë periudhë që unë po kërkoja për të bërë masterin, fokusi kryesor ka qenë në Angli ose Amerika, le të themi. Por më vonë më zhdën kjo mundësi që unë të aplikoja për një nga shkollat më të mira që është në Pekin, që quhet Tsinghua, e cila është po ta krahasojmë me shkollat Amerikës, themi Harvard i Amerikës. Dhe aplikova për këtë bursë studimi dhe unë e fitova. Dhe kjo ishte një emocion shumë i madh për mua, duke parë vlerat e mia dhe duke investuar për ato, domethënë për një shkollim të cilin shumë njerëz e nderojnë për të shkuar në të shkollë dhe më duk një eksperiencë që nuk duhet ta lëshoja. Paraja nuk vlen gjithçka në jetë. Por të dish të shfrytëzosh paranë dhe të vlerësosh atë, është mençuri. Gjë të cilën Kristina e ka mësuar më së miri, qoftë nga prindërit, por edhe jetesa vetëm. Nuk e kam parë paranë si një mjet të cilin unë të luftoja në kuptimi që ta kisha me do e mos. Jam rritur me atë frymën që paraja nuk është gjithçka në jetë dhe nuk të sjell as lumturi, nuk të sjell as... është një motiv shumë i mirë për të patur. Normalisht për të patur shëndet, sepse pa para mbasi nuk mund të kurohesh apo të bësh një jetesë shumë të mirë. Por nuk e kam parë si gjithçka. Ti ke rënë në ngjurmët e prindërve, e biznesit të familjes tënde. Mendon ti që ata kur të mos punojnë më, ti ta marrësh përsipër kompaninë dhe ta drejtosh edhe ta zhvillosh dhe ta shtrish akoma? Patjetër, po. Ky është plani. Ky është plani. Po, unë dhe motra ime, sepse vllai im është akoma shumë i vogël, është 14 vjeç. Dhe plani jonë është që normalisht unë dhe motra ime të jemi më pas në drejtimin e kompanisë. Unë jam e bindur që në Shqipëri vlerësohet shumë një drejtoresh femër. Aq më tepër që kam patur dhe mamin tim si model për këtë punë, sepse mami më është marrë gjithmonë me pjesën administrative të kompanisë. Dhe kështu që nuk më bën fare për shtypje kjo anë gjinore. Edhe pse Shqipëria është ende një mishmash në shumë pikpamje, ajo përpiqet që me seriozitetin, njohurit dhe ëmbëlsinë e saj, të thyej sadopak atmosferën e ngurtë që shpesh haset në komunikimin e përditshëm. Si është një të jesh një vajzë e re, e suksesshme,
e bukur, pa shqetësime dhe probleme për sa i përket paras, dhe ti jetosh në Tiranë. Duket si rasti perfekt, një lloj Ivanka Trump, ndoshta, për Shqipërinë. Është kaq e lëmuar sa ç'duket apo ka sfidat e veta edhe kjo? Ka sfidat e veta, sfidat mund të jenë edhe vet njerëzit, ndonjëherë le të themi që Shqipëria nuk të ofron të gjitha ato gjëra që mund të bësh në vende të tjera. Si për shembull disa forma argëtimi, mund të ketë vende të bukura për vizituar, po akoma infrastrukturat nuk janë ato që mund të gjesh në vende të tjera. Gjithsesi, le të themi që për mua është një moment shumë i bukur kjo që po kaloj tani këtu, që jam rikthyer, po jam rikthyer tamam, sepse duke qenë se jeta ime gjithmonë ka qenë me një valixhe në dorë, sa në një vend, sa në një vend tjetër. Tani e mendoj në kokën time që unë jam stabilizuar dhe jam kthyer në Tiranë për të qëndruar këtu gjatë. Dhe kjo gjë më jep një farë qetësie brenda vetes time, që të cilën nuk e kam patur asnjëherë. Dy profile të ndryshme, dy profile në gjurmët e prindërve, por që tregojnë se nëse dikur ishin prindërit ata që i zgjodhën emrin, janë ata të cilët tani duan të vendosin për emrin e tyre, gjë për të cilën duket se janë në rrugën e duhur.